Bonjour. Dash koleg mirë se erdhën, veçanërisht policinë, përdore. Kemi ndërtuar një sim më të madhe antiterror. Lutje Bukaresht 0 You just send with a click, you send the police, it comes here. When the radio is... Nuk bëhet më deri der. Kam kënaqësinë t'i uroj mirëseardhjen edhe një herë kolegut tim francez. Kemi bashkëpunim të shkëlqyer, por hapësira për të bashkëpunuar akoma më shumë është aty. Jemi duke eksploruar çdo mundësi për të pasur rezultate shumë më të mira nëpërmjet një bashkëpunimi shumë më të ngushtë dhe nëpërmjet shkëmbimit të informacionit. Në luftën kundër veçanërisht terrorizmit, në luftën kundër krimit organizuar, në luftën kundër trafiqeve të palishme, sepse asgjë që ndodh në Shqipëri, apo në Francë, apo në cilin do prej vendeve, nuk është e izoluar, për sa kohë kemi të njëjtat sfida dhe të njëjtat kërcënime. Ram dakord për disa pika, më e rëndësishmja, sipas meje, ngritja e grupeve të përbashkëta me oficer shqiptar dhe oficer francez, të cilët do bëjnë hetime të përbashkëta në kuadër të luftës kundër krimit organizuar, trafiqeve të palishme dhe parave dhe aseteve kriminale. Dhe ndërkohë ram dakord për të shkëmbyer në mënyrë më intensive informacion nga i cili do përfitojmë jo vetëm ne, por akoma më gjerë edhe në kuadër të bashkëpunimit në Interpol dhe në Europol, për të pasur më shumë siguri, qoftë në Francë, qoftë në Shqipëri, por pas një diskutim edhe më gjerë. Kemi sfidat njëjta për sa i takon luftës kundër drogës, luftës kundër trafiqeve. E informova kolegun lidhur me gjithçka kemi bërë për sekuestrimin e pasurive dhe aseteve kriminale. Ndonë se 100 milion euro të sekuestruar në 3 vite janë shumë më shumë krahasuar me të kaluarën, janë prap një nxitje e mirë për të bërë akoma më shumë në të ardhmen nëpërmjet hetimeve të përbashkëta të grupeve kriminale që mund të kenë aktivitet në Francë apo në një nga vendet e Bashkimit Evropian, por që pasurinë kriminale mund ta sjellin në Shqipëri. E informova kolegun për domosdoshmërinë që kemi lidhur me reformën drejtësi, lidhur me vettingun, si mënyra më e mirë për të pasur më shumë siguri dhe megjithatë si mënyra më e mirë për të ndërtuar në të ardhmen një Shqipëri më të mirë dhe më të drejtë. Rastet kur sistemi gjyqësor dhe korrupsioni në sistemin e gjyqësor kanë ndikuar që individ me precedent të theksuar kriminal në Francë por dhe në Shqipëri të lirohen pavarësisht veprave penale që kanë konsumuar, nuk ka dëmtuar për fat mirë bashkëpunimin ton, por sigurisht rithekson dhe njerë domosdoshmërinë që kemi për të vënë në pikën e parë të agjendës ton reformën drejtësi dhe mbi të gjitha vettingun e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Ne jemi të vendosur të bëjmë shtet, ashtu siç jemi të vendosur që të çojmë përpara luftën kundër krimit organizuar, kundër korrupsionit, dhe siç kemi ditur të bëjmë mirë shtet, siç kemi ditur të bëjmë mirë luftën kundër korrupsionit, luftën kundër krimit organizuar, ashtu do të bëjmë shumë më mirë dhe për ekonominë dhe mbi të gjitha dhe për punësimin. Kjo është e rëndësishme për Shqipërinë që duam, ashtu siç është reforma në drejtësi
shumë e rëndësishme, ashtu siç është vettingu prioritet maksimal, ashtu do të dimë që nëpërmjet bashkëpunimit të bëjmë gjithçka është e domosdoshme, që të kemi rezultate solide dhe të qëndrueshme në kohë. E falenderoj edhe një herë kolegun për vizitën. Kemi një agjendë të ngjeshur përpara, veçanërisht në javët dhe muajt në vijim, për të bërë gjithçka kemi mundësi të bëjmë për të ardhmen. Faleminderit. Merci, moi je voulais remercier. Faleminderit edhe një herë, doja të falenderoja kolegun tim ministër për cilësinë e pritjes dhe për nivelin miqësor të shkëmbimeve që ne patëm sot në takimin e pak minutave më parë. Që të dy ne jemi të ngarkuar për sigurinë e vendit dhe qytetarëve tanë, e cila është një detyrë shumë e rëndësishme dhe shumë e vështirë. Dhe e dim që kjo përgjegjësi e madhe nuk mund të jemi të efikase dhe të suksesshëm në ushtrimin e kësaj përgjegjësie kaq të madhe pa pasur bashkëpunim dhe shkëmbime mes nesh. Vizita ime në Shqipëri është edhe në kuadrin e forcimit dhe intensifikimit të marrëdhënieve bilaterale mes dy vendeve, marrëdhënie të cilat me datën 28 mars do përforcohen akoma më tepër me rastin e nënshkrimit në Paris nga dy kryeministrat e vendeve tona të kuadrit të strategjisë dhe partenaritetit të bashkëpunimit. Ne kemi tashmë një eksperiencë të gjatë të bashkëpunimit mes dy vendeve tona, gjë që na mundësoi që sot në takimin e paraditës të ishim më konkret në pikat e caktuara mbi të cilat ne duam të zgjerojmë të bashkëpunim dhe pikërisht në luftën kundër terrorizmit dhe krimit të organizuar. Prandaj edhe ne vendosim që të kemi lidhje akoma më intensive dhe operative mes dy policive tona dhe për sa i përket kriminalitetit të organizojmë së bashku grupe hetimore në fushat e luftës kundër krimit organizuar, ashtu edhe të trafikut të drogës. Gjithashtu ne duam të forcojmë luftën kundër rrjeteve të personave të cilët në Francë apo në Europë apo në Shqipëri shfrytëzojnë territorin dhe lëvizjen nga një vend në tjetrin për të vjedhur apo për të hyrë në banesat e qytetarëve. Ky bashkëpunim ekziston tashmë, por ne kemi dëshirë që ta fillojmë akoma më tepër sepse të dyja palët jemi shumë të interesuar në shërënjosjen e gjithë këtyre fenomeneve, siç janë krimi organizuar, pastrimi i parave apo trafiku i drogës. Në takimin e mëpasëm që do kemi gjatë ditës së sotme, do kemi rastin gjithashtu të flasim edhe për çështjet që kanë të bëjnë me emigracionin që ka të bëjë me dy vendet tona. Këtu duhet ta theksoj fort, Franca është një vend që pret dhe dit të pres njerëzit. Pra, mirë se vini për gjithë studentët shqiptar, gjithë artistët shqiptar, gjithë atyre që duan të vizitojnë vendin tonë. Por ne së bashku kemi synim të intensifikojnë gjitha politikat e luftës kundër imigrimit të paligjshëm. Edhe këtu kam rastin të falenderoj ministrin për bashkëpunimin që kemi tashmë dhe të theksoj se ky bashkëpunim duhet të intensifikohet. Pata rastin me shoqinë e ministrit të vizitoj gjithë sallën operative ku janë instaluar një teknologji shumë e lartë. Natyrisht Shqipëria ka shumë gjëra të mësojë nga Franca, por sot pash që edhe ne ndoshta kemi gjëra për të mësuar nga mënyra se si ju punoni. Prandaj dua të falenderoj zotin ministër Tahiri për punën që ne bëjmë tashmë, por edhe për atë që kemi programuar të bëjmë në të ardhmen. Faire ensemble comme celui que nous faisons d'ores et déjà.